Fitoj njërën nga tri makinat. Fitoj njërën nga 4800 bluza. Fitoj njërën nga 15000 fotoaparatet. Fitoj njërën nga 100 qadrat. Fitoj njërën nga 104 televizorët. Ashtë lezet të fitosh nga lezet. Hape një paketimin dhe shikoni se a keni fituar njërën nga 20.007 shpërblimet. Nëse jeni fitus, kontaktoni në 039-434-593 Devolli Prince Cafe. Shijo dhe fito!